Merfund ndotja e ambientit nga ujrat e zeza në fshatin Vojnik të njësisë administrative Maqellar në Bashkinë Liber. Pushteti vendor ka bërë rehabilitimin e rrjetit të ujrave të ndotura në këtë zonë, duke eliminuar një problematik që i shoqëronte banorët prej vitesh. Vetë banorët e Vojnikut shprehen se ka qenë këmungulja e medias, e cila e ka bërë publike disa herë problemin, duke detyruar më në fund institucionet përgjegjëse që të reagojnë. Më problem për këta banor të cilët jetojnë përgjatë rrugës nacionale dhe ujrat e zeza rritni në sipërfaqe, ka qenë periudha e të nxehtit që shkaktonte aromë të keqe dhe mbushte banesat me insekta. Me së hartke, faleminderit për respektin që bësh për këtë kardanin që kemi bë. Ki kanali e bën më një të përsosme, e mirë. Masi e dha të televizor, i prënun gabimet sta, e ne bën kanalin. Të lumë shinkam, durët dhe shumë i nërruhë që është për mu. A probleme kemi të du, se dhe në milon dhe bërë me poseta, me kërë. Ja, dhe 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 tani? Ja, ja, njerë për njerë, ja. Dhe shefët, ja, mas një mush, mas di mush, dhe shefët, po minë në verë. Dhe ja, këtu në si ishe problemi i ujrave të zëjtë, dhe pshavit bëjnjë, u zgjithë, e u botë gjithë një gjajë mirë, në përmjet kretajt bashkis, e përëndërëjmë shumë. A i ka punu jeshtë zonisht mirë për rrethin e Dibrës. Edhe ato e kanë thanë që me 14, ka qeni piju, me 14 maj, a i martohet, edhe do të akzon kjeverin. Faleminderit për këto. Edhe ju si televizor që e kini bo publike, edhe na kini bo punë më të mirë. Ju faleminderit shumë. Banorët kërkojnë gjithashtu që të rehabilitohet edhe rruga ku janë kryer punimet për vendosjen e tubacioneve të ujrave të zeza.